pika e përbashkët është një dhe vetme, integrimi europian i vendit, i cili duhet të mbyllet brenda vitit 2030. Nuk ka më kohë për t'u thënë shqiptarve që prisni se do hyjmë në Bashkimin Evropian. Gjërat që duhet të bëjmë janë të qarta dhe janë të përshkruara. Ne ftojmë që t'i bëjmë bashkë në mënyrë që t'i bëjmë në mënyrë më të mirë dhe të mos e rrezikojmë këtë periudhë kohë që kemi në dispozicion për siguruar antarësimin në Bashkimin Evropian të vendit. Kaq është, nuk ka asgjë të fshehtë këtu dhe nuk ka asgjë mekanizmi që ne mund ta bashkojmë apo është mos e kuptuar. Sepse është pra, në momentin që ta shkelin në çdo qasje të tyre, po kisha në opozitë, do e kisha vlerësuar, pse do e kisha vlerësuar? Mjaft thjesht edhe vetëm që të marrësh pjesë në një proces analitik që ka të bëjë me mënyrën e funksionimit të çdo organi lizbatues sot dhe me ligjin organizatorik. Po mos më lugon procesi analitik. Ju lutem, sepse ne si opozitë një pjesë organeve tona lizbatuese, struktura e cila ka bërë një proces analitik për çdo institucion. Ne jemi shumë të vjetra. Ta shi 10 se munduhem kritik ndaj jush. Kjo artificiale kjo kultura e refuzimit. Se ju protestuat. Jina, ju një sekondë, pa refuzon në mënyrë si ti flet. Ju protestuat 6 muaj edhe me mënyra edhe me mënyra jo shumë korrekte. Dhe pastaj u hyn vetë. Dhe pastaj drejtë. Bravo, e morët? Po. Gjetët të dakordsinë e famshme? Po, drejtë konstituese. Të dakordsinë e famshme, ai gjetët. Po, mbas e kishim tani, munduar. Tani në momentin që keni gjetë të dakordsinë, shkoni te ky hapi tjetër e thonë, hajde ulim mirë. Nuk po them ti besoni. Po them ti dëgjoni. Ne do ulim dhe s'është e thonë të bijem dakord. Ti po ti dëgjoni. Ne s'është e thonë të bijem dakord. Por ama do ta marrim bashkë. Po pra. Ne dakordsohemi që për çdo parlament të botës sot, nëse ka mekanizma garantie, nëse do të luftohet. Se jo, ne në parlament bashkë e korrupsionit. Po e keni për shkak të reformës zgjedhore, a arrit? A është zoti Byrik bashkë bashkëtar? Tani po mbikëqyrjen duhet ta bëjmë bashkë. Po prandaj them nuk kemi asnjë mbikëqyrje. Po edhe ju pretendoni që këta t'ju a lën pushtetin dorë juve direkt. Zoti Basha. Pushteti fitohet, nuk durohet. Vetëm zoti Basha ka idenë durimit të pushtetit. Harrojeni mos harrojeni. Pushteti fitohet, nuk durohet. Ne veti kemi vendosur kushtetutë. Çfarë janë gjërat të rëndësishme që kërkojnë dhe votën tuaj dhe votën tonë, dhe jemi të qartë për këtë gjë. Po kjo nuk ka lidhje me vendimin final, kjo ka lidhje me të marrit për si për të një nga angazhimi, të përgatitje së një pune, e cila i vlen një procesi, produkt, ose na nuk duhet të bëni ju dhe të thonë hajde ke këtu votore. Duhet ta bëjmë bashkë, domethënë. Se ta votojmë. Nuk thot ato. Të paktën me sa dëgjoj. Ju rezolut të paktën. Nuk ka një gërm. Ju më pyetët nga opozita. Ju më rezolut në radhë. Mirë pyetje nga publiku. Pyetje nga publiku. Një sekondë lutem. Nuk e kërkuat. Propozuat ju në ndryshim në projekt rezolut. Ja t'ja u them unë zoti. Propozuat ju. Ja t'ja them unë. Në momentin që ta thoni kur është e thën publikisht, zoti Çuçi i cili mori fjalën i parë për prezantimi projekt rezolutës, gjatë fjallës të ti juftoj, në qofë se keni... A, naftoj, zotë i qutë, po pra, ta... Po të një të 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 bëmë në kompërisë në kërëtarëve... A, ishte një shmaj të tërë... Ka thonë, po deshe, mirë, po deshe, mirë... Ja, ka që keni bërë shumë në emision... Rezoluta është është edhe vullneti, a i shprej vullnet që i politikës... Ajo votë nuk do i shabës të nuse... U po ju pyes, a ju penguan këta të ndryshonit ju kushtet të rezolutën? Dhe tonit, hishe njerë këto, vendos të tjetër. Dhe mund t'i kishit provokuar, mund t'i kishit provokuar shumë më fort. Ose votonit kundra, për ju asa të astë. Se kjo s'ka kuptim. Për shumë, zoti Sulaj dhe zoti Shehaj, që folën kundër, dhe votuan kundër, kanë sens. Zoti Basha, që thotë të votoj kundër dhe ikën shpi, për është pranë vete. Nërko, në emër të grupit, ju në detyrojnë një shpjegim që ju abstenuat, por nuk dole kundër. Ja ta shpjegoj. Nërko, ti tëtë si kur e kundër fare, të sotë që të gjëjtë. Jo, nuk më ke kuptuar, atëre se unë nuk jam kundër anti-korupcionit. Unë tisha të ju kuptoj, për sërë kuptoj të. Unë kundër, unë shmangë. Që e kanë bërë korupcionit dhe kundë të luftoj me. Persona tani, këta janë persona, ta janë shumisa një, që ti bëjmë për? Ky është problema. Ta ishën me votë, tina. Nuk eshë, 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 nuk dhe ndërkohë është duke të vjedhur akoma në xhep, hajde bashkë të bëjmë një rezolutë që nuk vjedhen njerëzit në xhepat e tyre. Pra ti nuk do ta pranoje, se do thojë tani do bëjmë çesharak të bashkojmë me rastë ku emision me të. Nuk duhet të ishte as parlament me të, as komisione parlamentare. Të tjera të tjera me radhë, por nuk ka kuptim kjo mënyrë të arsyetuar. Po kjo është mënyra, pra ne komplet. Se ose më përjashton, ose bashkëtojmë. Nëse bashkëtojmë,
Seksuali përgjegjësi përbashkët. Tu nuk e ke atë butonin me që fjalën. Na lër ta mbarojmë. Kam dërmend ty është askujt. Na lër ta mbarojmë në kundërshtim rregullore. Na lër ta mbarojmë këtu një fjalë nga fillimi deri në fund. Është shumë e thjeshtë, me një fjali, kundër korrupsionit, absolutisht. Ligji është ai që ndan shapi nga qershëri.